Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Rjetet sociale pa diskutim që kanë dhënë mundësi njerëzve të komunikojnë me njëri tjetrin në mbar botën, mirë po përveç influencës pozitive që ka përdorimi i tyre gjërësisht, ka sjellë edhe shumë dëm në shoqërinë tonë. Mesazhet uryese dhe nxitjet për dhunë shpërndahen kudo në media sociale dhe kryesisht personazhet publik janë ata që përballen më shumë me këtë gjuhë uryese dhe është shumtuar. Një ndër personazhet që është sulmuar virtualisht nga një përdorues i rjetit social Instagram është Tefi Dhedhes. Personazhi i njohur televiziv i është dashur të përballet me një mallkim nga një përdorues i cili me sa duket vdekja e dikujt e bën të ndihet mirë. Ish banorja Big Brother ka publikuar në profilin e saj të Instagramit një mesazh që ajo ka marrë ku dikush i ka uruar asaj vdekjen. Isha la vdes shkruhet në mesazhin e publikuar në Insta Story. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.